Një raport i Europol rendit shqiptarët në listën e 5 rrjeteve kryesore kriminale të trafiku të kokainës në Europë. Sipas tij, shqiptarët jo vetëm trafikojnë kokainë, por janë drejtues grupesh deri në Amerikën Latine. Raporti nënvizon se janë 821 banda kriminale që kërcënojnë vendet e bashkimit Europian. Në raportin e SPAK, ku flitet shumë se si funksionon krimi në vendin tonë dhe lidhjet e tij në tregjet jashtë, tregohet edhe se si biznesmenët kryesisht ata lokal janë kthyer në urlidhse mes policëve dhe grupeve kriminale. Me argumentin se nuk ka ende plan se çfarë do të jetojnë, antarët socialist nuk shkuan në mbledhjen e komisionit hetimor për dy konvencionet në shëndetësi, duke theksuar se rithemelimi po e kthen në proces partiak. Kryetari i këtij komisioni, Vokshi, tha se majoranca ka qëllim zvarritjen. SPAK vendosë në sekuestro preventive edhe një sipërfaqe tjetër toke në Himar, 5.080 metrë katror. Si pas hetimeve, personat akuzuar në këtë dosje kanë zhvendosur në teren këtë sipërfaqe, duke ambivendosur atë një pasurie tjetër në pronësi të shtetit. Për këtë rast, në qëli ndodhet ish kryetari bashkis, Jorgo Goro. Nga pensionistët e invalidët, jetimet, ata mendime ekonomike, studentët dhe deri tek emigrantët mund të hapin llogari bankare falas për shërbimet bazike. Sipas Bankës Shqipërisë janë 70.000 persona që marrin në bankë pensionin apo ndihmat nga shteti. Ministri Punëve të Jashtme të Serbisë, Ivica Dačić, paralajmëroi krijimin e një ekipi që do të luftojë kundër pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Formimin urgjent të këtij ekipe kërkoi edhe presidenti Vučić. Report televizion ndjek në provat e fundit trupën e 7 alkimistëve, kampion bote të magjisë që do durojnë për 3 netë spektakël në pallatin e kongreseve. Jorgos, dyherë fitues i Oscarit të magjisë dhe Topas, kampion iluzioneve, rrëfejnë ditët në Tiranë dhe numrat që do të bëjnë.